Për vetëm 10.990 lek. E dëgjuam mirë, po, 10.990 lek. Çfarë super çmimi, vetëm gjatë këtij minutazhi. Hej miq, përshëndetje, sot jemi me një super lajm, sepse vetëm gjatë këtij minutazhi do merrni produktin më të kërkuar për gjithë familjen, tenxheren Multicooker Pro 6 litrorshme tashmë e re, që ka dhe funksione komplet digjitale, me një super çmim nga vlera reale 19.990 lek, vetëm gjatë këtij minutazhin, e theksoj, vetëm gjatë këtij minutazhi, do ta përfitoni për vetëm sa do thoni ju, për vetëm 10.990 lek. Ama çfarë ka të veçantë kjo super tenxhere që e keni për gjithë familjen? E keni me komplet ekran digjital, 19 programe jashtëzakonshme, 6 litra për gjithë familjen. Mos u shqetësoni edhe kur keni miq në shtëpi, sepse bën gatime të shumëllojshme. Komplet e re dhe në dizajn, jo, shikoni sa e bukur është dhe ndryshimi vjen tek ena e brendshme. Tadam! Ena e brendshme është me vegja që i kapin, pra me doreza, që mos t'i djegi duart dhe ti mos përdorësh çdo lloj lecke për të tërhequr enën e brendshme. Për vetëm 10.990 lek. E dëgjuam mirë, po, 10.990 lek. Çfarë super çmimi, vetëm gjatë këtij minutazhi. Ndaj, ne kemi dhe një lajm të ri. Sot pyet operatorët tanë për të shtuar aksesor shtesë. Keni enën komplet inoksi, super, dhe keni enën tjetër që është guri. Pra, është mundësia më e mirë tashmë për ta përfituar vetëm gjatë këtij minutazhi, duke telefonuar tek numri i poshtshënuar. Patjetër, është shumë e rëndësishme, duke na ndjekur në faqen tonë në internet topshop.al dhe një nga dyqanet tona anembanë Shqipërisë duke na vizituar. E theksoj, është vetëm gjatë këtij minutazhi, nuk ka moment tjetër, vetëm 10.990 lekë. Mirupafshim.